Presidenti Donald Trump i ka dalë në mbrojtje e prokurorit të përgjithshëm Jeff Sessions duke e cilësuar një burrë të ndershëm, ndërsa shtohen thirrjet e demokratëve për dorëheqjen e tij. Senatorët pretendojnë se Zoti Sessions ka gënjur nën betim kur është pyetur për lidhjet e tij me ambasadorin rus. Trump thotë se prokurori i përgjithshëm mund të kishte zgjedhur fjalë të tjera për përgjigjen e tij, por kuptohet se nuk e ka bërë këtë me qëllim, ndërsa ka akuzuar demokratët për gjueti shtrigash. Sipas kreut të shtetit, demokratët kanë humbur zgjedhjet dhe tani edhe kontaktin me realitetin. E gjithë fushata e tij u shoqërua nga akuza për lidhje të ngushta me zyrtarët rusë të disa prej bashkëpunëtorëve të tij më të afërt, por të gjitha këto presidenti ka cilësuar fake news, lajme të rreme. Këshilltari i tij për sigurinë kombëtare Michael Flynn dha dorëheqjen vetëm pas pak ditësh në detyrë pasi u zbuluan kontaktet e tij me diplomatët rusë, ndërsa është provuar gjithashtu se edhe dhëndri i presidentit Trump është takuar me ambasadorin rus në Trump Tower.